Boksieri shqiptar Gjetan Keta, kampion aktual i titullit euroaziatik, do të mbrojë sot në orën 18 titullin në qytetin e tij të lindjes Bulqiz, për ballerusit Mart Kusev në peshën 71 kg. Në Shqipëri kanë bërritur edhe përfaqësuesi i federatës WBC, në krah të presidentit të Federatës Shqiptare të Boksit Profesionist Zotit Ylli Ndroqi. Now this is the first time that the WBC will sanction. Ne urojmë edhe një herë tjetër që kjo ditë të jetë një ditë e veçantë në Shqipëri, të jetë një ditë historike për boksin, tërësi sport. Nga ana e tij, presidenti i Federatës së Boksit Profesionist Shqiptar Zoti Ylli Ndroqi ka vlerësuar këtë event si mjaft të rëndësishëm për Shqipërinë dhe Bulqizën. Një vlerësim të madh ka boksieri jon, shqiptar që bokston në Gjermani, Zoti Keda, bashkë me vllajin e tij, që kanë sjellë dhe kanë përzgjedhur që këtë ndeshje të kampionit votës ta zhvillojnë në qytetin e lindjes së tyre në Bulqiz. Dy boksierët kanë bërë peshimin e përbashkët para ndeshjes së të shtunës. Shqiptari Gjetan Keta ndjehet në formë të mirë. Jam në formë më të mirë që deri tani. Pal punës tonë me vllajën që kemi stërvit edhe po dhujtë shumë se herë tjera sepse në vendinje tonë duhet që ti krenoj që shqiptartë. Nga në tjetër Rusi Kusev beson tek fitorja. Do më ndojë të bëjë gjithë shka për të fituar në deshe. Ndërkohë, Ismail Keta, vëllai trener i Gjetanit, ndjehet si kur është vetë në ring. Më të letë gisha tisha vetë në ring, se sa qikosha vëllajnë ose të ndeshen para publiku shqiptarë. Bulqiza me anë të kësaj ndeshje kthehet në kryeqendrën e sportit shqiptar, ku vëllezërit Keta kanë realizuar ëndrrën e tyre për një ndeshje në vendlindje.